Ibn Mihran, ka qepri ulemave të mdoj, ka thonë, sejshdja e tyre ka qenë në dhe e jo në qilim. Ta është normal, kjo është një loj ndryshimi me ata që ka e bojnë anad dhe zërë, mirë po sahabë dhe zërë nuk kanë bo, nuk e ka falë namazin qilim. Dikush kujton, dikush kujton. Apo, e po s'kanë pa o, sa të Allah, i gjerë nuk ka qashtu. Nuk ka qashtu, ti kujton se, unë, e po ato s'kanë pa o qilim, na kena qilim, jo nuk ka qashtu. Asë nuk po thamë sa është dikush të dojgja, ta ikna qilimin, jo. Po, këtë janë konë sahabët. Ma mira me kuptu që janë konë, se sa me, ata s'kanë pa o qilim, se me po, jo, kanë pa o qilim. Po janë falë, andë dhe thot, Ebul Alia, innehum jes gjuduna ale të turab, la ale lë ethuab. Ata, sejzën e kanë nuk në tokë. Provoje, vla, provoje. Apo, në bortan, apo kudush. Fali dyreqa, apo fali një farz, në dhej. Dhe vëreje dalimin e qilimit dhe dhej. Dhe e balin ta në dhej. Kime e kuptu se sejzja ndryshën dhej, ndryshën qilim. Apo, se që dhejzër, dhej, ti e pjatina. A dhe shiko, sahabë dhejzër, a mu një për para menu, a dhe Abdullah ibn Mesudi, kur hinën do musliman të ri, edhe kur bajshin sejzde, tash ato normali, ndjekshin sahabët, edhe në çdo sejzde ajo dhëjo tale do shenja, po? Edhe në çdo sejzde u fshike, çdo sejzde u fshike, ai po. Thonë njerëz, mos i fshini këto. Mos i fshija, ajo çështë ka po tokën. E më dosh ta vënë cilim. Pa ka po tokën çështë që ta ndish për ulën para Allahu xhelalu. I dhëjo ka mëshin ditë çati me zor kanë mëshin. Deshtes deshtes çati kanë mëshin, apo?